Lëvizja Vetëmendosi është lëshuar në një sulm frontal ndaj qeverisë në Kosovë dhe kryeministrit Hoti në veçanti, duke i akuzuar për nënshkrimin e një marrëveshjeje skandaloze në Washington. Gjatë paraditës së sotme ishte kreu i LVV Albin Kurti, i cili lëshoi akuza të forta për Hotin. Kryeministri i paligjshëm jo legjitim tha se po shkonte në Washington për njohje reciproke, por u kthye me më shumë dëme për Republikën e panjohjen e saj. Pra shkuan për njohje, ndërkaq u pajtuan që të mos angazhohen për antarësim në organizata ndërkombëtare për një vit. Shkuan për njohje, ndërkaq u pajtuan për ndarjen e liçenit Tojmanit. Shkuan për njohje, ndërkaq u pajtuan për realizimin e idesë dhe qëllimeve të Serbisë për mini Schengen. Shkuan për njohje, ndërkaq u pajtuan që t'i mundsojnë Serbisë qasjen në detin Adriatik. Shkuan për njohje, ndërkaq me kërkesë të Serbisë larguan emërtimin Republikë. Shkuan për njohje, ndërkaq sollën dëm, turp e rrezik. Shkruan te Kurti në një reagim në Facebook. Megjithatë, vetëvendosja nuk u ndal me kaq. Me anë të dy përfaqësuesve të saj të lartë, Gauk Konjufca dhe Albuena Haxhiut, LVV kritikoi marrëveshjen për normalizim ekonomik midis Kosovës dhe Serbisë, të nënshkruar në shtëpinë e bardhë me bekimin e Trump, duke thënë se disa nga pikat e saj janë gabim dhe shkelin kushtetutën e Kosovës. Konjufca u ndal në pikën 7 të marrëveshjes, ku Kosova dhe Serbia pajtohen të punojnë me Departamentin Amerikan të Energjisë, me qëllim të përdorimit të përbashkët të liçenit Ujmanit. Për herë të parë një kryeministër i papërgjeshëm u pajtua që Ujmani të jetë pjesë e negociatave me Serbinë. Resurset e Kosovës janë të patjetërsueshme. Këtë e përcakton edhe kushtetuta e Kosovës. Ai që mendon se mund të japë resurse Serbisë, ai bën një krim të madh, tha Gauk Konjufca në një konferencë për mediat në Prishtinë. Nga ana tjetër, Haxhiu tha se në pikën 7 të marrëveshjes përmendet termin ndarje për liçenin e Ujmanit. Termin ndarje që është përdorur në këtë marrëveshje ka kuptimin e pjesëmarrjes së Serbisë në pronësinë, kontrollin dhe menaxhimin e një pjese të këtij liçeni, tha Haxhiu. Sipas saj, kjo pikë e marrëveshjes është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës, përkatësisht me nenin 2 paragrafi 2. Kujtojmë se në pikën 15 të marrëveshjes thuhet se Kosova pajtohet të zbatojë një moratorium 1 vjeçar mbi kërkesat e saj për antarësim të ri në organizatat ndërkombëtare, teksa Serbia në këmbim do të zbatojë një moratorium 1 vjeçar mbi fushatën e saj për çnjoje të Kosovës. Një dakordsi kjo që dukshëm dëmton së tepërmi Kosovën, nuk u la pa vëmendje në përfaqësuesve të LVV. Përse qeveria e Kosovës pranon që të pezullohen përpjekjet për antarësim në organizata ndërkombëtare? Ky është një lëshim i madh. Neni 17.1 e kushtetutës së Kosovës thotë se Kosova antarësohet në organizata ndërkombëtare. Nënshkrimi i Hotit e shkel kushtetutën e Kosovës, tha Konjufca. Marrëveshja Kosovë-Serbi ka trazuar jo pak ujërat e politikës në Prishtinë. Përpos vetëvendosjes që po mundohet të iniciojë një mocion mosbesimi për qeverinë Hoti, është edhe ish-kryeministri Haradinaj që nuk është ende i qartë nëse do të vazhdojë apo jo koalicionin me LDK. Një ndarje e mundshme do të çonte Kosovën në zgjedhje të parakoshme. Gjithçka mbetet për të parë në ditët në vijim, por diçka është e sigurt, qetësia është ende larg për shqiptarët e Kosovës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.